I rregullojnë atë put, për shembull po një të kepne, që tu që peshinit të gelin, po një të kepne këto, për shembull mi gjuhën, është po, se mi gjuhën, kur të je 5-6 herë, edhe mos mi dhonë për shembull 4 herë, 5 herë. Edhe këto tash kepen, kadal kadal, po edhe kjo më nuk janë shumë, po. Edhe më mi përdor prapë. Po, mundën mi përdor, për e shtyn. Ma mirë shtyn që to, sa të treja që i merë, se treja më peshin edhe vetë, po vinë Pekine, po vinë të Dubaje, i kam ose po vinë. Ndërsa sot në Kosovë, përmes kësaj pune thotë se vetëm mund të bëjë një jetë modeste, por që nuk mund të bëjë kapital. Po, tyre në thashë edhe përpara ka qenë pak ma, se mirë, po që tashti, elhamdulillah, për Zotin, mirë është, një familje mund me majt, po që me thonë me bo kapital, me ble diçka shumë senet maja, nuk mundën, se nuk e arrit, apo sa për një familje me majtën, është kapitali për shembull që ka mundësi se thash unë tash meremetimi shumë të prumë më ndrejq, edhe atëherë më ndrejq, pa atëherë janë konë Këpuca janë konë ndryshe, këpuca o konë likur, e ke ble 50 euro, 100 euro, e ke ble këpucë, se ajo konë likur. Tash për shembull merr 20-30 euro, ja, kjo është që kjo, për shembull kjo është skaj. Kënina e kanë unë likur, kënina ke skaj, kënina ke të mreq. Edhe tash për shembull janë më të dobta, mirë po gjinja nuk pi lon, pi bin, pi meremetojnë, për pak pare, pse me gjuhën. Kurse mund me shty edhe një kohë, edhe kështu që mirë, nuk është keq, elhamdulillah, që tash thash unë tash më shumë ti djali punon. Po, e tregove që edhe djali e ka trashu. A ke dash ti që djali me mësu këtë zanat apo me shku dikon tjetër e djali e ka Valla, jo, të ka të për zanatin tem s'e kum desh, bile se të kum pasu berber ka punu, një ku. Të në i madhi se kam edhe një, i madhi pas ku si automekanik, po masën e të nuk kyçën të unë këto, unë vëlla thonë, robjena vazhdoni, be dikun në di ma se jo, po vëlla qëtu po dina me ty, ani, po, po. Tash evladi kur don, edhe u desh më se që tash edhe të dytë, edhe i madhi edhe ky, po ky më shumë të punon, se ky më shumë ka punu këtu, ai i madhi pak më pak ka punu. Tash ble atë qyqet me qenë një kafe që të gjithë me neve kam një ka tjetër, edhe o, janë të kënaqtë, faleminderit familjen e të moj, se ky djali është i dhon për me, ka gruan e ka një djalë, edhe banojnë me qira, po është i kënaqtë, faleminderit për tina, po që ka mundësinë e sen, një një maj, në herë, se evladi nuk lihet pa i diçka. Përveç këpuctar, Ferati është edhe alpinist, i cili ishte ngjitur në male e maje të njohura botërisht. Përkundër viteve që ai ka, duket shumë më i ri, gjithashtu thotë se fal ecjes që bën, nuk ka asnjë problem shëndetësor. Me alpinizëm, gati 22 vjet jam mirë, mirë mas lufte. Jena mirë, për që më këto pari kena hec, na për korobin, konë njëzete, në mojë Lybetinit, e Osllakun, e ketë janë dhe me moje, çka kanë në Kosovë, ketë ato moje i kena poshtuar. Unë kam qenë shumë këto si sportist.